tantas ilusiones y tantos desengaños. Përshëndetje, sot unë jam pjesë e emisionit Leksikoni, edhe më duk shumë interesant sepse emisionin e parë që kam realizuar para dikon 10 viteve me Labin, ka qenë Leksikoni. Ta shohim nëse ka ndryshuar pytjet dhe si do përgjigjem këtë herë. Atëherë pytja e parë, qenë ka emri dhe mbi emri, për juve që nuk më njihni, ose si kujtim, jam Agnesa Buthaj. Pyetja tjetër është data e nënshkrimit të leksikonit. Atëherë data sot është 28 maj. Dhe viti 2014. Data dhe vendi i lindjes, unë jam e lindur me 8 shkort të vitit 1986 në Istag. Tash jemi viti, jam e treta që po e plotësoj këtë leksikon, që në kemi viti 82, 84 edhe 86. A jeni e dashuruar? Jo. Jam e dashuruar me jetën, mirë po jo në një person. Puthja e parë. Gjithmonë kjo pyetje është pak si kur e kam marrë, kur e kam japë puthjen e parë, atëherë unë do thoja që ndoshta puthjen e parë që kam dhënë është kur kam qenë shumë e vogël, sikur fëmijë, me siguri dikujt të familjes, nënës. Mirë po, puthjen e dashurisë, ajo do të mbetet sikur diçka sekret që ndoshta do zbulohet shumë vonë. Atëherë vetëm po e shkruaj para shumë kohësh. Simpatia e parë. Qytetërisht, kur kam qenë e vogël, qoftë në shkollë fillore ose në shkollë të mesme, kam pasur shumë pak simpatia ose s'kam pasur fare. Kur vërtet kam filluar me kriju simpatia, ka qenë shumë më vonë, ndoshta në kohën e fakultetit. Pas ka kalu shumë kohë që s'kam shkru me kimik, edhe tash po mendoja me bo shkrimin si kur ato që kanë shkru para prakisht me të shtypit të mdhaja apo të shkrimit. Këngëtarja apo këngëtari preferuar? Këto kohë kam dëgjuar shumë këngë të Lana Del Rey, edhe po e shkruaj Lanën, mirë po ka edhe shumë këngëtare dhe këngëtare tjera që i pëlqej edhe tuaj edhe shqiptarë. Aktori, aktoria e preferuar. Do e thoja Cameron Diaz, është një aktore që më pëlqen shumë për energjinë e saj që sjell në për filma. Kënga që ju ngjall kujtim. Ka shumë këngë që më gjallin kujtime, këngë që më kujtojnë momentet ndryshme. Nuk e di,
nëse duhet të shkruaj diçka kur kam qenë e vogël, po e shoh që kanë shkruar qingjin e vogël, barka po nisëshe. Se din ndoshta do kthehem prapë te kjo nëse më kujtohet një këngë. Filmi që ju ka lënë mbresa. Ka shumë filma që më lajnë mbresa varësisht nga periudat e ndryshme të jetës që i shoh. Do e shkruaja një film Jeta është e bukur, që ka qenë dikon vitet 97. Ka qenë një film italian, dram, komedi, besoj që ndoshta shikuesit edhe kujtojnë. Një film shumë i prekshëm, po titulli është italisht në original, apo në anglisht Life is Beautiful, unë po e shkruaj në Shqip, Jeta është e bukur. Libri i fundit që keni lexuar. Lexoj zakonisht libra të ndryshëm, mirë po tani do të shkruaj librin e fundit që kam lexuar, por do të shkruaj një libër që më ka pëlqyer shumë, që është 40 rregullat e dashurisë. 40 Rules of Love. Është shkruar nga një autore turke, Elif Shafak. Në cilin qytet do të jetonit? Zakonisht në bjend me uftu shumë, ka shumë vende që më pëlqejnë, disa vetëm për të vizituar, disa për të jetuar. Nuk e di, për momentin jetoj në Prishtinë dhe jam e kënaqur, do shkruaj Prishtinën, mirë po nuk është vendi që të doja ta kaloja gjithë jetën time. Sa qyteti i keni vizituar dhe cilat? Kam vizituar shumë vende, qoftë të Evropës, të Amerikës, më ka pëlqyer shumë Azia, do e filloja me një ishull Boracay që është në Filipine që më ka pëlqyer shumë. Pastaj Roma, Londra, New Yorku, më pëlqen edhe Zyriu, sikur një vend i qetë. Ka shumë vende, po të shkruaj ka mi mbush disa faqe, kështu që po e lëm me kaq. Kafsha juaj e preferuar. Nuk jam shumë adhuruese e kafshëve. Nëse duhet pa tjetër me zgjedh, ndoshta më kisha zgjedh zogjt, sepse me pëlqen jetën që e bëjnë, fluturimet, këndimet, gjitha. Qa do të bëje, po të mos e bëje këtë që po e bën tani. Nuk e di nga njëherë, si kur fëmi apo adoleshent kemi ëndrat të ndryshme, mirë po me kalimin e viteve e sheh që ajo çfarë po bën tani është vërtet ajo që ke dashur gjithmonë. Kështu që unë mendoj që pa dyshim që do të mirësha me ndërmarësi edhe kryesisht jam e koncentruar edhe tashmë në botën e biznesit dhe kjo do të ishte ajo ëndra ime. Çka do të guxoje të bëje? Ndonjëherë e ke atë ndjenjen që guxon të bësh gjithë çka, ndonjëherë friksohesh edhe nga gjërat e vogla. Nuk do të guxoj asnjëherë të bëja keq, të bëja ndoshta një vrasje. Kjo do të ishte gjëja që s'do dëshiroja ta bëja.
dhe po shkruaj vetëm gjëra negative apo të ndaluara. Shkoj me pyetjen tjetër, çka të frikësan? Nuk kam ndonjë fobi që mund të friksohesha nga diçka, mirë po ka momente në jetë që ndoshta vetë jeta më frikson, ndonjëherë më vinë gjëra të papritura, ndonjëherë ndoshta jam shumë e lumtur me jetën që kam dhe nuk dua që ajo lumturi të përfundoj, kështu që vetëm po e shkruaj që ndonjëherë edhe jeta mund të të friksoj ose edhe përditshmëria. Çka të lumturan? Më lumturan shumë çka, mund të them që më lumturan një fjalë e mirë. Ndonjëherë kur dal nga shtëpia dhe takoj qoftë edhe ndonjë të panjohur dhe ma thot një fjalë të mirë ose një përshëndetje të këndshme, mendoj që edhe ajo është një gjë që më lumturan shumë edhe ma zbukuron ditën. E do më së shumti. Sigurisht që dua familjen time, gjithashtu edhe miqt me cilët shoqërohem. Kush të donë ty më së shumti? Sigurisht që besoj që familja ime më do më së shumti, sepse gjithmonë dashuria për familjen dhe nga familja është e pakushtëzuar. Diçka për fund, mbaroj shumë shpejt. Do shkruaj që u kënaqa duke shkruar këtë leksikon dhe duke përgjigjur disa pyetje, besoj që shikuesve ju kanë pëlqyer, edhe kanë dëgjuar nga unë diçka që s'kanë dëgjuar më herët. Gjithashtu po kthehem edhe tek një pyetje që më herët nuk e përgjigja, ishte një pyetje e një këngës që më ngjall kujtim. Do e shkruaja një kolazh këngësh nga Ardi Xhebrea, kanë qenë një grup këngësh të albumit të tij që i kemi kënduar dhe kërcyer për Miss Albania 2004, po edhe kanë fituar Miss Albania dhe sa herë që i dëgjoj ato këngë, gjithmonë kujtohet ajo periudhë shumë e bukur, por po ashtu pak e vështirë që ka qenë qoftë gjatë provave, qoftë gjatë spektaklit. Po e shoh edhe një shigjet pas ka vazhdim. Lëra një kujtim. Atëherë do shkruaj diçka që mendoj dhe me cilën jetoj, një shprehje që jeta është e bukur dhe duhet t'i ndjekim ëndrat.
kam bërë një përzirje të shkrimit, dikon një shkrimit vogla me të mdhaja. Po e le edhe një në shkrim si kujtim. Ky ishte leksikoni im, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe shihemi sërish në emisionet e tjera.